Ky është Ermal Mrugu, ish gardisti 28 vjeçar, i cili me foto dhe video intime shantazhonte biznesmen dhe njerëz të pasur në Tiranë. Dhe për këtë arsye ai do të qëndrojë në burg. Gjykata e krimeve të rënda të njëjtën mas ka vendosur dhe për Klodiana Drizën, e cila punonte në burgun e Vaçarit dhe është e dyshuar si bashkëpunëtore e Mrukut. 28 vjeçari ka mohuar akuzat përballë gjykatës, duke argumentuar se ishte një kurthi të dashurës së tij. Ndërsa prokuroria e krimeve të rënda solli si provë video dhe foto, të cilat kanë dokumentuar aktivitetin kriminal të ish-gardistit 28 vjeçar. Ndërkohë Driza joshte e burra të martuar dhe të pasur kryesisht, duke lënë takime intime me ta. Kjo ishte koha kur ndryrynte dhe Ermal Mruku, i cili me anë të fotove dhe videove shantazhonte këta persona. Edhe sigur kjo formë presioni mos të funksiononte, 28 vjeçari përdorte dhunën dhe kërcënimet me jetë. Në shumë raste prezantohej si i dashur i Klodianës dhe në të tilla kushte kur kishte zbuluar një tradhti, bënte presion për të përfituar sa më shumë. Shuma të cilën paguanin viktimat që binin prej e kurthit, ishin të ndryshme dhe varionin nga 3.000 deri në 60.000 euro, ndërsa në raste të tjera përfitonin dhe prona të paluajtshme si apartamente. Arrestimi i Mrukut u bën në rrugën Mine Peza dhe ky aksion u filmua nga kamera Ora News.